Në prag të përvjetorit të 8 të pavarësisë së Kosovës, klubi Rotarian Gjakova Çabrati në një takim ceremonial emëroi profesor Jusuf Buxhovin me titullin Antar Nderi. Për mua është një çmim shumë i rëndësishëm, sepse jepet nga një organizatë cila merret me çështje profesionale, çështje humanitare të tjera dhe kryesisht është një intelektual. Do thotë kjo tregon se megjithatë në ambientet tona ku ka munguar dhe çështja intelektuale ndaj politikës e ndaj çështjeve ekonomike tash po i kthehet kësaj. Prania profesor Jusuf Buxhovit në mesin antarësisë son është një nder për ne, tha me këtë rast kryetari i Rotarianëve Gjakovar Butrind Batalli. Neve si klub Rotarian Gjakova Çabrati ndihem të privilegjuar që tani tutje në mesin ton kemi profesor Jusuf Buxhovin si antar të klubit ton, mirë po edhe si një Rotarian të ri pjesë e Rotarin ndërkombëtare. Me këtë rast, profesor Buxhovi mbajti edhe një ligjerat për zhvillimet e fundit politike në vend. Si pas ti, ndryshimi mendësis politike në Kosovë aktualisht është mësë i domosdoshëm.